وعلى رسول الله أما بعد. الله لارتور ثوت وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. أتديت دوت كيت فتورة تشنريتشما të cilat shohin tek Zoti i tyre. Është fjala për fytyrat e banorëve të xhenetit. Në Arasat, el Arasat. Arasat, domethënë është vend tubimit ditën e gjykimit. Një fjalë kjo e përmendur nga Ibn Kathiri në tefsirin e tij, el Arasat, dhe unë e kam pasur edhe më përpara në fakt. Është përdorur ti nga vendi ajo, vendi jon, fjala Arasat për vend tubimin ditën e gjykimit. Atëherë në Arasat kanë me e pa Allahun ditën e gjykimit, gjithashtu do ta shohin edhe në xhenet. Ky argument flet shumë qartë se Allahu do të shihet në ditën e gjykimit, në kundërshtim me sektet që devijuan nga rruga e Kur'anit, Sunetit, sahabeve dhe ijmait të selefit, dhe thanë se Allahu nuk do të shihet në ahiret, në kundërshtim të qartë me ajet dhe Kuranit, me hadithet mutawatire të profetit, jo vetëm të fakta, por mutawatire që thonë se Allahu do shihet në ahiret, dhe ijmait, sahabëve të selefit. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. أتديد دوت كيتا دا فتورة تفريتورة تتيلت من دوين سا دوتو بير نفات كيسي شمه ماضة اتيلت دوتو أثيوي روازة تشتيلس كوريزورة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراق. Nuk është ashtu si që mendon kafiri që më honë rinjallje. Fjala kella më honë ato që pretendojnë apo mendojnë më huësit e rinjalljes. Idha belagati të raka, kur shpirti të arri në gryk, kur të arri majën e kërharorit, kryet e kërharorit, e të rakije është shumë si fjales turkuva. Turkuva është kjo e shtraktu, që është ndërmjet gropës fytit dhe supit. Kjo e shtraktu quhet turkuva. Çdo njëri ka turkuva tanë. Dy e shtrat të tila. Kur i merë shpirti njëriut, kur del shpirti ti ngjitet në majën e kraharorit. Dhe Allahu lartësuar ju drejtohet kafirave, kur me leku i vdekjes t'u amarë shpirtin e tyre ma shpërsi dhe të arri të gryka, të kryet e kraharorit. I dhe belegati të rakia, wa kile men raka. Dhe në këtë moment të pranishmit, dhe të rrëfë të degurit, dhe të thonë, kush i bën rukje, raka, min erka jurki, kush i bën rukje për shërim, a ka mjek për të kuruar, për të shpëtuar nga vdekja, wa kile men raka, wa dhanna ennehu lë firaka. Në këtë moment, personi që është në vdekje e sipër, që është në agonit e vdekjes, në ihtidar, pra që i ka ardhur me leku dhe ka filluar me janëzjerë shpirtin, shikon me lajket e vdekjes. Çdo njëri do t'i shohë me lajket e vdekjes, momentin e ihtidarit, momentin e vdekjes. Besimtari do gëzohet, do marrë lajmin e gëzueshëm me që do t'japi me lajket. Nahnu eulijaukum fil hajatit dunja wa fil akhira. Momentet e vdekjes, besimtari do të përgëzohet,
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Me të vërtejta ta të cilët tha Zoti ju në është Allahu, edhe pasaj të cënë drejt në besimin Islam dhe në punët e sakta rrugën e drejt, të të zbresim me lajket në momentin e vdekjes dhe do t'i përgëzojmë. Mos kini frikë për çfar vjen më pas. Mos u pikloni për ato që si keni arritur në dynjo, për çfar keni lënë. Dhe merreni lajmin e gëzueshëm për xhenetin që u është premtuar. Ne jemi ndihmësit tuaj, miqtë tuaj. Euriaukum, ne jemi miqtë tuaj në jetën e kësaj bote dhe në ahiret. Kështu do të thonë me lajket e vdekjes. Në hadithin e Bara ibn Azibit radhiyallahu anhu, të cilin mund ta sjell ndoshta nesër ose në mësim tjetër, hadith i gjatë që fletë për momentet e daljes e shpirtit, është përmendur se me lajket i pareqiten me fytyra të bardha si dielli besimtarit. Nga ana tjetër, edhe kafiri do t'i shohë me lajket e vdekjes. Në momentin ku shikon me lajket e vdekjes, nuk mohon më gjatë. Prandaj thotë Allahu, kella idha belagati taraqia, por nuk keni për të mohuar marrë në gjalljen, momentin kur shpirti do të arri në gryk, në kryet e kërharorit, dhe do shihni me lajket e vdekjes. Njëriu që është momentin e vdekjes, njëzit rrëti i thonë, a ka kush e shpëton, kush i bën rukje, kush i fryn, kush mund gjejnë në mjek, ndërsa ai që është në momentin e vdekjes, sheh me lajket e vdekjes. Me lajket që marrin shpirtin, dhe është i sigur tashmë që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është hak, Kurani është hak, dita gjykimit është hak, çdo gjë që ka ardhur nga Allahu i lartësuar është e vërtet, nuk ka pik dyshimi më. Wa dhanna annahu al-firaq, dhe bindet se është ndarja nga dynjaja. Në momentin e ndarjes nga miqt, nga njerëzit, nga pasuria, nga dynjaja, në momentin e ndarjes së shpirtit nga trupi, wa dhanna annahu al-firaq, al-firaq do thot ndarje, ndarje nga dynjaja për jetën e ahiretit, ndarje nga miqt, nga pasuria, ndarje e shpirtit nga trupi, wa dhanna annahu al-firaq wal-taffat as-saqu bis-saq, dhe do të bashklidhet, do të bashklidhet vështërsia e dynjos me vështërsit e ahiret për kafirin, ose do të bashklidhet dita e fundit e jetës e ti në këtë botë me ditën e parë të jetës në ahiret. Kështu ka shpjeguar komentuesit e Kuranit, ndërsa një koment i sjell nga Hasan thotë, bashkohen dy kërcit dhe se mbajnë më, e si do vdes. Komendi parës tjerë nga Abdullah ibn Abbas dhe të tjerë. Pra, dita e fundit e jetës së tij në këtë botë dhe vështërsia e kësaj bote bashklidhet me ditën e fundit të jetës e ahiretit. Bashkëngjiten. Wal tathati saqu bis saq ila rabbika yawma idhin al masaq. Drejt Zotit tënd do të bëhet tërheqja e njerëzve në ditën e gjykimit. Njerëzit do të çohen ose për në xhenet ose për në zjarrin e xhehenemit. Ose kuptimi është për tek Zoti yt do të çohet shpirti i njeriu, do ngjitet për në qiell. Që të regohet në hadithin e Bara ibn Azibit, do ngjitet për në qiell, pastaj Allahu lartësuar do thot, a idu ruha abdi ila al-ard, ktheheni shpirtin e robit tim në tokë. Kur shpirti bën ngjitjen pas ndarjes nga trupi për në qiell,
Allahu lartua do të thot, ktheje një shpirtin e robit tim në tokë. Sepse, fa inni minha khalaktuhum, wa fiha uiduhum, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, se unë nga toka i kam kryuar, në të do t'i kthej, dhe prej toke do t'i nxjerë për sëri. Elusë Allahum subhanahu wa ta'ala, që momentet e vdekjes për ne t'i bëj të lehta. Se vdekja është hak. Është gota e hidhët që do ta shijojë çdo njeri. Allahu i lartësuar e ka bërë vdekjen realitet madhor, një vërtetë e madhe, e cila i shuan gjitha kënaqësitë e kësaj bote. Prandaj dhe i dërguar e Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë ekthiru min dhikri hadhimi ledhat, kujtojeni shpesh atë që do t'i ndërpres kënajsit. Dhe edhe kafirit t'i kujtosh vdekje. Ka jetë, po ka dhe vdekje, dhe vim vdekje, agonit, vujtjet e vdekjes, ha, që do bësh? Do t'i kujtohet Zotit, do shosh me lekne, shosh me lajket e vdekjes atëherë, sepse përgjithësi njëzve do hyj frika. Është rral njëriu që si hyjnë frika prej Zotit. Dhe kjo kërkohet, i hyn frika për Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj ai që do Allahu do uzohet. Por këto gjëra mund t'ja përmendim edhe atyre që nuk falen namaz, nuk besojnë ditën e gjykimit. Ja kujtojmë këto gjëra se i hyn frika për Allahu subhanahu wa ta'ala. Elus Allahu na i bëjë të dobishme këto që dëgjuam. Walhamdulillahi rabbil alamin.